Partia Demokratike Dega Shkodër dënon krimin mjedisor dhe ndërtimin abuziv që po ndodh në zonën e Baksrrjollit, pjesë e njësisë administrative Velipojë dhe e Bashkisë Shkodër. Ky krim vjen si pasojë e abuzimeve me zhvillimet ndërtimore dhe interesa të ngushta të aktorëve të përfshirë dhe të mbështetur nga pushteti. Hapësira e fshatit Baksrrjoll u nxorr fillimisht nga zonat e peisazhit të mbrojtur Bunë Velipojë në vitin 2019 me qëllim për të rënë pre më e lehtë në kuadër të abuzimeve me ndërtimet dhe krimin mjedisor që po ndodh këto ditë. Në vitin 2024 po ashtu flasim për tentativën e dytë ligjore që shkon në drejtim të abuzimit me zonat në presion për zhvillimet ndërtimore, ku me amendimin e ligjit të planifikimit të territorit, Këshilli Kombëtar i Territorit dhe Ujërave fiton të drejtën për të dhënë leje në zonat e mbrojtura. Një rast i cili lidhet edhe me rastin e ndërtimit në Baksrrjoll. Ky është rasti konkret i cili vjen si pasojë e kapjes së pushtetit nga interesa të ngushta të zhvillimit të territorit dhe në dëm kolosal mjedisor kundër çdo parimi të zhvillimit të qëndrueshëm dhe në kundërshti të plotë me komunitetin. Kjo qeverisje sa herë tenton të zbatojë projekte dhe zhvillime propagandistike hyn në konflikt me komunitetin. Konflikt me banorët në Theth, konflikt me banorët në Rrjoll, konflikt me bizneset në hyrjen e qytetit. Kjo qeverisje tenton ta përdorë popullatën si instrument për të mbajtur pushtetin, por nuk punon për komunitetin me qëllim rritjen e standardit të jetesës dhe të mirëqenies. Nga ana tjetër, kemi një bashki e cila fshihet pas gishtit, e cila duhet të jetë mbrojtësja e interesave kryesore të bashkisë dhe e cila lë në mëshirë të fatit banorët e saj dhe nuk ka forcën të shprehë kundërshtinë me projektin sepse funksionon si zgjatim i pushtetit qendrës. Kjo bashki as nuk kryen detyrimin ligjor për marrjen e tarifës apo vjeljen e 3%-shit të investimit për qëllime të strehimit social, në kuadër të ligjeve dhe të projekteve ndërtimore që ka dhe kompetencë ligjore. Si rezultat i kësaj, kemi një bashki e cila është e detyruar të heshtë për krimin mjedisor dhe një bashki të paaftë për të zbatuar instrumentat ligjorë që i përkasin. Partia Demokratike do të qëndrojë gjithmonë në krah të komunitetit, në krah të zhvillimit të qëndrueshëm dhe në krah të interesit publik.